në karm të vau të dejës. Në këtë vend të humbur e në këtë shtëpi të rënuar, jeton shaqe Marku. Historinë e saj e trajtuam pak javë më parë në emision. Dëgjuam për jetën e vështirë dhe sakrificat e mëdha për të rritur krejt e vetë me djalin e saj. U mundova me kryi familje. Ju luta Zotit që ta kryi familje. Kemi ardhjën e nëjët që të sa më thanë si nuk kemi jashtë. Ska ma si gjakun. As bëhet fjallë për frigorifer, për levatrishe, për as i gjakun. As toalet s'kam. E përlotur në mes të dhimbjes, ajo kishte vetëm një lutje. Vetëm dëshirë kam që këtë mi të arrisiton tjertë. Të kjeti kopsht, i shkollë, i vend ku të rrinë. Mja mundu në të në mënyrët me kërku në imë gjithë kujtë, por prep se prep, ka kënë e pa mundëm. Kërku është ma shtë përgjigjë me thonë dërite. Në dhe pëse një grua vetëme, e smurë, me një fëmijë 3 vjeqë. Lutjet e saj na çuan përsëri në shtëpinë e saj. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se gjej. Mirë se vjen. Si je? Ta i mirë. Mirë juve. A më nërë. Po. Si jeni? Arteo. Si je? Qërë je këtë gjërë, mëni? Ne e pam të këshqiptarët për shqiptarët historinë tënde dhe vërtet në u duke pa besueshme se si ti mund të jetoje në një vënd kaq të humbur. Tani që erdhëm vetë, e prekëm, e bëm rrugën me këmbë, në duke të vërtet e të mërshme se si ti mund të jetosh në një vënd të tilë me të voglin tënë, me s'ka që shumë vështirësish. A shumë vështirë për një femen që tjetojnë në këto kushte, kështu si kur jam mëne, por për fëmin duhet me arrit njëri gjë gjë me bo. Unë dirë në pikën e fundit, do të vazhdej... Mënëm. Ky është Alteo? Po. Zemra jote e shpirë të ytë që ti e ke thënë edhe në herën e shkuar që nuk ke mundësi të blesh as edhe një lodër. Për këtë të pikon shpirti? Si këm blesh si lodër dhe pse ka ditë që e kërkon, nësë jem kene zoja, sepse rroga ime është 27.000 lek. Po a me arrit me i blej një ushqim, a me i blej një lodër dhe këtë e kam te për të vështirë. Alteo, do vish pak? Do vish pak? Do të shikosh qërka këtu brënde? Ja. Do ikim me këtë makinë në një vend të bukur bashkë, të marim dhe mamin. Mi, shaqe. Ajo që i thash djalit pak më parë, duket si lojë, se sigurisht që me këtë makinë në vogël lodur nuk mund të shkosh askund. Por ne tani, do të shkojmë në fund të shtegut, dhe do t'ipim tek makina e vërtet, për të parë një realitet tjetër. Sot kemi ardhur t'ju marrim me vete dhe të zbresim bashkë në qytet, shaqe. Më falë, po pse të shkojmë Shkodër? Shqiptarët për shqiptarët kanë menduar që ëndrën tënde ta bën realitet. Ajo që ka u dha
disa javë më parë, vendi ku jeton, pa mundësia për të rritur djalin tënd, tashmë besoj që vuajtjeve të tua u erdhi fundi. Do të kesh mundësinë që të mos bësh më në këmbë këtë shteg të vështirë nëpër cilin kaluam edhe ne. Kështu që shqiptarët menduan që këtë realitet i vi fundi. Faleminderit. Shqiptarët kanë siguruar një banesë për ty dhe për djalin që më në fund të jeni të qetë, të jetoni të qetë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Për tanë të shqiptarëve, Zoti ju bekoft. Tanë ato që kanë shtrirë dorën ndaj meje, të i madhi Zoti ju bekoft. Nuk ka gjë më të madhe se sa këto lot gëzimi, shaqe. Ky është falënderimi, besoj për të tërë ata që kanë kontribuar. Jam vetëm të lot gëzimi që mund të derdhi sot se derisot s'kam derë lot gëzimit, por gjithsesi jam më tepër lot gëzimi, por edhe një pushllëk i madh zemër, por gjithsesi ky është si mahek, ky gëzim i madh mahek çdo gjë për zemrës. Vetëm për këtë fëmijë që të ketni dhomë veten, i kërvat vetin. Sepse këtu ku ka jetu deri në sot, vetëm se shtëpi nuk mund qëhet. Shaqe tani merë qëfar të duash, qëfar ke mundësi dhe të shkojmë në shtëpin e re. Të largohem i njëre për gjithmonë që këtu. Faleminderit, nuk është se kam e marë shumë, por gjithsesi faleminderit shumë i madhi Zoti është për bletë, veç me të mira, gjithmonë. Keni bani punë të i për të mërkulluashme. Faleminderit me gjithë zemër. Ikin. Shaqe, sa vjetë ke që bën këtë rrugë që e përshkon këtë shteg? Vite kam shumë, por me djalin kam që 2 vjetë që heci këtu, për borë, për shi. Bje ati të rruga, marrë fesin e milin, shpin, dhe bje për pjetë. Ta në ushimet, si thojnë, më duhet mi prunë shpin, dhe me hecë të me ardhë, dhe këto të shpia. Shtia është bolë, por duhet me sakrifiku njërë. Kur e pash historinë tënde, më duket pa besueshme dhe një sakrificë e jashtëzakonshme. Kjo jetë që bën, ose që ke bërë deri tani, edhe kjo rrugë që ke përshkruar çdo ditë, në shi, në erë, në borë, në mes të projit, pa asnjë kusht. Dhe them, shqyqy që i erdhi fundi. Edhe pse i ka arë fundi që thoni ju, unë se besoj hala, sepse thash edhe i erë. Nuk kam pas asnjë lloj gëzimi deri në sot. Është i vetmi që po bëhet realitet jetën time. Dhe këta fal shqiptarëve. Thank you.
Ku erdhëm ne këtu? Te shtëpia jote. Shtëpinë tuaj më në fond. Faleminderit. A ju besohet? Besohet. Faleminderit shumë për ju. Për tanë shqiptarëve. Kjo është shtëpia që shqiptarët për shqiptarët kanë mundësuar për ju. Në mënyrë që fëmia jote të rritet në kushte më të mira dhe ti të jesh më qet vetë. Faleminderit shumë për tanëve, për gjithë ata që kanë kontribuar shqiptar për shqiptar. Elvis Naçi, si driti, tani ju falenderoj me gjithë zemër. I madhi Zoti ju shpërblet të mirë. Shaqë, në fakt, unë jam vetë grua, nën dhe është fantastike që të përjetoj këto emocione të jashtëzakonshme. Dhe të them të drejtën, vetëm tek misionet e mëdha që realizojnë shqiptarët për shqiptarët, kam mundur që ti përjetoj. Ta gëzosh shtëpinë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Alteo, do e shikojmë dhomën? Opa! Si të duket, shoqe? Shumë bukur. Ta të ku kam dalën, kja është parajzë, vërtetë. Me këto momente lumturie të Alteos dhe ne jemi shumë të lumtura që do të lejmë në një mjedis të tillë, në një shtëpi të tillë, ku ti do jesh e qetë këtë jetutje dhe do mund të rritesh sa më mirë djalin tënë. Pa pasur më meraqe. Shumë faleminderit për ju, shpërtitanve. Ju faleminderit me gjithë zemër. Besoj që ky është një moment shumë i bukur dhe një kuadër shumë i lumtur për gjithë shqiptarët që tashmë shohin shaqen dhe djalin e saj Alteon në të tjera nota gëzimi dhe të themi. Dhe ne me gjithë shpirt urojmë që jeta jote tashmë të marrë një kthesë tjetër. Faleminderit shumë. Ju rrit i madh i Zot ju shpërblet tanëve.